Për shembull, një nga vajzat atje ka qenë pikërisht Selina ka pas emrin, po Selina. Selina tani unë dy fjalë kam vetëm. Cilat janë Unë i këto them fjalë, more? Selinës që thjesht më prit se erdha. Edhe po Wow. nuk më morën, këtë vit domethënë do vi nga muri atje. Do kaloj muri dhe erdha. Deklarat kjo. Tani pse jo? Ti e Çfarë njeh atë? mungon? E njeh Nuk nga e njoh me thënë drejtën, as e njoh as më njeh, po thjesht domethënë nuk e di, Të pëlqeu. më pëlqeu. Të pëlqen si Më pëlqeu, fizik, domethënë si person më pëlqeu, domethënë është e bukur tani ata që Okej, vajzë seksi. ata që ka e ka. Është seksi, është e bukur. Seksi është shumë e bukur, Po, tani të ata që e ka e ka, më tërheq, Do nuk e di përputhesh pse. me Selinën. Normalisht po. Do përputhesh. Qofse do kisha mundësi sigurisht po. Pse jo? Është Selina, O, përputhemi jashtë. është Selina vajza që është ti e ke si shembulltyr për shembull të vajzës që ti do doje të kishe në krah? Apo Besoj nga se ana po. nga ana Po, fizike. a? Nga ana fizike, se ndryshe nuk e njoh, kështu që. E kuptoj. Po si të duk për shembull në ndërveprimin që pati me banorët e tjerë, me komunikimin? Nuk është se po shoh ndonjë komunikim kush e di se ça ose ndonjë Është- duhet ta afrimitet. themi që është Vetëm fillimi, vetëm me jemi në Mirin, start akoma. vetëm me Mirin e kam parë që ka një lloj afrimiteti, po në fund ditës Miri është i parrezikshëm sepse është është i martuar, është me fëmijë, kështu që nuk e vras shumë mendjen për atë pjesë. Uroj mos ke tradhtira aty brenda, po Nuk nuk e e se na besoj, kanë nuk e kapur besoj. syt shumë nga këto gjëra. Edhe na kanë kapur, edhe na kanë kapur. Po si dihet asnjëherë, po që prapë se prapë nuk e Shiko, besoj. Big nuk e Brother di, është duke i paparashikueshëm. Mirë, Atje normale, çfarë po nuk duke ndodh. parë këta persona që janë, domethënë dhe që persona që janë të martuar edhe kanë dhe fëmijë, domethënë nuk e besoj që të ndodhi kjo lloj gjëje.